Shoqata ishte burgosurve politik reagon duke i quajtur të padrejt fyerje diskriminim ndaj pjesëtarëve të saj. Hapjen e çështjes penale nga gjykata e Tiranës në ngarkim të qytetarëve Lirak Beko e Gjergjin Dreca. Duke i konsideruar përgjigje të merituara rebelime dhe goditjet e Ndrecës ndaj ish-ministrit Rusmali dhe incidentin me ish-prokurorin Agim Tirana, ishte burgosuri deklarojnë se do t'i mbështesin ata në këtë betejë gjyqësore. Ata i bëjnë thirrje ndërkombëtarëve dhe qytetarëve që të reagojnë ndaj kësaj situate e cila sipas tyre tregon qartë se si i trajton sot qeveria ish-përndjekurit. Ne të burgosurit politik deklarojmë se për këto seancë që Lirak Beko e Gjergj Ndresa do të ulën në bankun të akuzuarve, do të jenë aktakus për mos hapjen e dosjeve, për fyerjen dhe diskriminimin e të burgosurit politik, për rënimin e ekonomisë nga babëzia e korruptive, për shitjen e interesave kombëtare, për qeverisën e papërgjegjshme dhe antikombëtare. Ata kanë bërë një veprim jo që kanë ndihmuar të burgosurit politik, por kanë ndihmuar dhe qytetarin e thjeshtë për të dëshmuar se cila është demokracia në Shqipëri. Shikoni ku janë luftëtarët e demokracisë sot, të papunë, të pastre. Kërkojnë lëmosh, në mënyrë lëmoshe kërkojnë ato që i takon para 20 vjetësh. 20 vjetë ky shtet nuk i ka dhënë dëmshpërblimin. Ishte dënuarit shprehen se politika shqiptare po tenton të grabisë edhe influencën e gjyqësorit. Ata akuzojnë qeverinë shqiptare se po tallet me vuajtjet e kësaj kategorie e se ka zvaritur procesin për dhënien e dëmshpërblimeve. Qeveritë shqiptare në 20 vite nuk kanë bërë asgjë për të lehtësuar vështirësi dhe problemet ekonomike të kësaj kategorie.